sa një Mercedes C-Class, çmimi marrëmendës i çantës së Trixës. Beatrix Ramosaj vazhdon të jetë një emër shumë i përfolur në mediat roz. Krahas jetës së saj private, Beatrix Ramosaj komentohet shpesh edhe për luksin që ka. Së fundmi zbulohet se një çantë e saj kushton. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Hiç më pak se 55.000 euro. Këtë çantë Trixe e kombinoi me një veshje të thjeshtë, por jo pak të kushtueshme gjatë pushimeve në Dubai, ka thënë vet ajo.